Afganët që do të mbërrin në Shqipëri do të akomodojnë në godinat e qytetit studentin, ndaj edhe një pjesë e studentëve janë zhvendosur në godinat e tjera. Megjithatë, për më shumë detaj do të kem në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin e Euronews Albania Dorina Halili. Dorina, të përshëndes. Atëherë, çfarë njoftimi kanë marrë studentët? Çfarë konkretisht duhet të bëjnë ata me godinat ku ata që ndronin deri në këto momente? Përshëndetje Bruna, nga mbrëmje e djeshme në fakt studentë të cilët banojnë në konviktet e qytet studenti janë njoftuar se duhet të lirojnë godinat e tyre për të zhvendosur në godinat të tjera. Si pas studentëve, ky lajm në fakt ka ardhur i papritur, ndërkohë që janë njoftuar se brenda dy ditësh duhet të lirojnë pra dhomat ku ata banojnë për të hequr kështu të gjitha pajisjet dhe gjërat e tyre vetjake për të zhvendosur kështu në godina të tjera të qytet studentit. Ne kemi folur në fakt edhe me studentë të cilët kanë qenë duke u zhvendosur nga njëra godinë në tjetrën ku kanë shprehur në fakt edhe indignatën e tyre pasi lajmërimi ka ardhur shumë vonë për ta, ka ardhur mbrëmjen e djeshme, madje ka pasur edhe studentë që janë njoftuar vetëm ditën e sotme për lirimin pra të godinave ku ata banonin, ka patur student që kanë jetuar prej vitesh në të njëjtën dhomë dhe tashmë do duhet të zhvendosen për një dhomë tjetër. Njoftimi nga kujdestarët ka qenë praktikisht ky që godinat duhet të lirohen për shkak se zyrtarët afgan do të akomodohen pikërisht në disa prej godinave të qytet studentit. Duhet thënë Bruna që një pjesë studentëve ndodhen ende në rrethe dhe nuk janë të pranishëm pra në godinat e qytet studentit, kështu që për ata studentë të cilët nuk gjenden aktualisht në godina, kanë qenë pikërisht kujdestarët ato që i kanë marrë, le të themi, materialet e tyre dhe i kanë zhvendosur në magazinat e godinave, në mënyrë që kur studentët të rikthehen të kenë mundësi që të marrin gjërat e tyre personale. Për, nëse kesi informacion, Dorina, për sa godina bëhet fjalë dhe afërsisht sa është numri i studentëve të cilët duhet të zhvendosen? Bruna, në fakt nuk e kemi një informacion të tillë për shkak se Euronews Albania ka kontaktuar me drejtoreshën e konvikteve, por ajo nuk ka pranuar që të prononcohet, na tha që mund të kontaktojmë me Bashkinë e Tiranës, por nga ana tjetër Bashkia e Tiranës po ashtu nuk ka dhënë asnjë informacion sa i përket zhvendosjes së studentëve, ka qenë pra pikërisht vetë studentët ata që kanë deklaruar se po zhvendosen pikërisht për këtë arsye, pasi as drejtoria e konvikteve dhe as bashkia nuk ka dhënë dhe nuk ka pranuar të japë asnjë informacion sa i përket kësaj zhvendosje, kështu që nuk jemi në dieni të sa student pra bëhet fjalë. Ndoshta gjatë ditëve në vim do të ketë më shumë informacion lidhur me këtë lajm për zhvendosjen e studentëve. Të falenderoj Dorina për informacionet që na përcolle nga qyteti studenti lidhur me zhvendosjen e studentëve nga godinat ekzistuese në godinat të tjera, pasi do të jenë pikërisht këto godina në qytetin studenti që do të strehojnë, do të mirpresin afganët.